Horoskopi ditor e Dielë, 17 janar 2021. Dashi. Nëse jeni në një lidhje, merrni gjërat sa më shtruar sot dhe pranoni të flisni gjëra gjatë me partnerin për disa tema delikate të së shkuarës. Një herë duhet ta bëni këtë. Beqarët nuk duhet të pranojnë çdo lloj ftese që do t'ju bëhet, sepse mund të lëndojnë pa mas veten e tyre. Me financat do të jeni inteligent dhe nuk do të keni asnjë lloj tronditje. Do të ndiheni më mirë se kur më parë. Demi. Edhe pse keni një lidhje sot, do të ndiheni teje të vetmuar. Do të qëndroni në heshtje duke pritur që partneri t'i kthej syt nga ju në ndonjë moment. Beqarët do të kalojnë momente të këndshme me miqtë e tyre, por duke dalë në përqytet me ta mund të njihen edhe me persona të rinj. Buxheti duhet mbajtur nën kujdes. Shpenzimet e tej skajshme duhen shmangur. Binjakët. Nën influencën e yjeve jeta sentimentale e atyre që janë në një lidhje do të jetë e paqëndrueshme. Kujdes. Mos kërkoni me çdo kusht të bëhet ashtu si thoni ju sepse do të ndërlikoni edhe më tepër situatën. Beqarët do të mund të takojnë shpirtin e tyre binjak. Në planin financiar ka ardhur koha të bëni një riorganizim. Vetëm kështu do e shihni cila është gjendja. Gaforia. Konfigurimi i yjeve do të jetë shumë i mirë gjatë kësaj dite, kështu që gjërat do të ecin për bukuri në jetën tuaj sentimentale. Ndjenjat do të jenë akoma më të forta. Beqarët do të marrin propozime të shumta dhe do të ndihen të përkëdhelur. Kujdes me vendimet. Në planin financiar, gjendja do të lërë ende për të dëshiruar. Nuk do t'ja dilni dot pa ndihmën e disa të afërmve tuaj. Luani. Dashuria në çift do të marrë bekimin e yjeve gjatë kësaj dite. Konfliktet do të qetësohen, vështirësitë do të zgjidhen dhe do të kaloni momente ekstaze me atë që keni në krah. Për beqarët ka mundësi që një miqësi e vjetër të kthehet në diçka më tepër. Yjet do t'ju ndihmojnë me financat, por mos merrni shumë rreziqe. Shpenzoni me kursim edhe për disa kohë. Virgjëresha. Planetët do të favorizojnë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Do të dashuroheni pafund me partnerin tuaj dhe mund të mendoni për të zgjeruar familjen. Beqarët do të zhgënjehen shumë nga një person dhe nuk do të duan të hedhin asnjë hap më tutje. Në planin financiar nuk duhet të dorëzoheni përballë problemeve që do t'ju dalin. Me pak sakrifica mund t'ja dilni mban. Peshorja. Do të ketë një stuhi sot në çift. Secili nga partnerët do t'i përmbahet ideve të tij dhe do të kërkojë me ngulm që ai që ka në krah të jetë në të njëjtat shije. Zgjidhja e vetme është toleranca. Beqarët duhet të reflektojnë mirë përpara se të krijojnë një lidhje. Nxitimi është këshilluesi më i keq. Ndikimi i yjeve në planin financiar do të jetë pozitiv. Vetëm kujdes, mos bëni gabime nga euforia. Akrepi. Pozicioni i yjeve do të sjellë plot të mira në jetën tuaj sentimentale. Beqarët do të ndihen të përhumbur dhe nuk do të dinë çfarë hapash të hedhin. Më mirë qëndroni me miqt dhe mos kërkoni dashurinë. Me financat nuk do t'i keni punët shumë mirë. Në disa momente do të gjendeni edhe përballë vështirësive. Shigjetari. Do të jeni shumë agresiv me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe në pjesën më të madhe të ditës do të konfliktoheni keq me të. Beqarët do të duhet të bëjnë mirë të qëndrojnë edhe sot ashtu si janë, sepse mundësitë që do t'ju jepen nuk do të jenë as pak të mira. Në planin financiar do të ketë ndryshime pozitive të cilat do t'ju bëjnë të ndiheni më të qetë. Do të jeni disi më të kujdesshëm edhe me shpenzimet. Bricjapi. Pas një periudhe shumë delikate për jetën tuaj në çift, sot do të vendosni të vini pikat mbi dhe mbase dhe të jepni fund gjithçkaje. Nuk mund të mbani me zor dikë pas vetes. Beqarët do e kërkojnë kudo shpirtin e tyre binjak dhe një pjesë do e gjejnë atë.
Yjet do të ndikojnë negativisht tek financat dhe do t'ju nxisin të shpenzoni pa menduar as pak. Do të keni vështirësi. Ujori. Jeta sentimentale çifteve do të jetë më animuar gjatë kësaj dite. Do I shprehni më tepër ato që ndjeni, si ju, ashtu dhe ai që keni në krah. Vazhdoni në këtë rrugë. Pjesa më e madhe e beqarëve do të bihen në dashuri. Do I provoni edhe ju emocionet e të qenit me dikë pranë. Në planin financiar mos ëndërroni më tepër sa duhet. Shpenzoni aq sa u mban xhepi. Peshqit. Pasioni do të dominoj gjatë gjithë kësaj dite në jetën tuaj sentimentale. As vetë nuk e kishit menduar se emocionet mund të kishin qënë do njëherë kaq të fuqishme. Beqarë do të ke nevoj për pak kohë për të njohur më mirë me personin që do të josh dhe më pas të vendosin çfarë do të bëjnë. Yjet do të jenë ata që do t'ju ndihmojnë në planin financiar dhe do të dilni nga telashet më së miri.